Po ai e boni tretu fal. Çe bën? Ai e boni bashkë me Erjolën këtë punë me nxjerr ty çapo thu para njerëzores. Mirëmjes. Po, po ka një limit më zonë. A më mirë më, a më mirë më, limiti mall. Mendoj unë. Shiko. Un po mendoj as pa ndoshta. Ndoshta. Edhe nuk i kuptoj mirë këto traditat. Edhe nuk ja ka parëndesën e si jam sova emrin e asaj të mbëlsirës, e mund tjetë edhe kjo. Se unë jam tip që këshu sensibile për këto gjëra. Ne në juge kemi shpreje, do jam alfën. Po pra, edhe unë nuk e ndjej aq shumë, a kupton çfarë po të them? Dhe është e rëndë. Është shumë e rëndë pra, ashtu siç ma keni shpjegu, siç ma ke shpjegu ti, se unë aty as... Dhe mu bëj jo një mlef. Po, po, mirë. E kuptoj. E duke a thë mos e bëj. E pashon që i thithe mos e bëj i qabë dhe unë. Mos e bëj. Po. Thasht mos e bëj. E kisha besim dhe ajo që s'do bëndë. Thasht mos e bëj. Ti halëve një kemë. Jo, jo, më tha për këto i nisën. E. E s'po e qaj në mëndje. Po. Okej, thasht. Po sa i ndega me ndohë. Po dalë o latës, kjo është... Mirë, mirë, s'ka i kjo. Edhe kisha besim shumë. Te ku është Erjola? Kisha besim, se ta është e drejtë. Jo, nuk është se ajo së është në memenjën e vetë, ajo është e drejtë. Por ka një shtys hakmarrje shumë të madhe. Po është të maqme. Po mi pra është të maq, por që e ka shumë të fortë hakmarrje në Erjola. Ajo do justifiko, në prajme, di qëfar do të thot. Do thot që e ka bo me nëzjerë kohën këtu, do thot për goca, do thot një sirë situata është televizive. Pa, dhe që për nëzjerë kohën? Po prit prap mirë. Do thot të gjua televizive. Loja është për nëzjerë kohën, pa. E vërteta është që ajo ka një këshu, ma thamë unë, e kam për hakmarje të ftot, ka e të ftot, është i kaj që ka menu edhe e ka plas. Gjithësësi, nuk është mirë ajo dani, ishte aty të grimi se unë po ledhë dhe mbët. Edhe pash, dhe me thëni, thash si e Erjol. Dhe gja fakti kur si e mirë, dhe thot që e ke gabim, ke po budalik. Dhe unë atë e pash këshu, më pa këshu, e lash pasi. Se së është mirë, nuk tjep djesit mirë kur bo këto gjëra. Më shgjënjo, më shgjënjo. Më shgjënjo. Një piqik shumë. Shki një. Po, Julia.